Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ja katër shenja që tregojnë se mund të keni kaluar koronavirusin, por nuk e keni kuptuar. Sipas ekspertëve, ka shumë mundësi që sipas konstatimeve të fundit, të keni kaluar koronavirusin dhe të keni qenë në këmbë. Ndaj ekziston mundësia që disa persona janë shëruar edhe përpara se të ketë nisur zyrtarisht e gjitha. Nëse keni patur forma të buta të simptomave, me siguri ju mund të keni kaluar sëmundjen me sukses. Një hulumtim i realizuar nga Universiteti i Oxfordit ka treguar se ka disa shenja të qarta që tregojnë këtë. Infeksioni syve. Infeksioni syve, i njohur ndryshe si konjunktiviti, mund të jetë simptom, por e shoqëruar gjithashtu me të tjera dhe jo vetëm ky. Kolla e thatë. Kolla e thatë është një simptom më i njohur, së bashku me temperaturën e lartë dhe vështërsi në marrje fryme, këto të treja janë kryesore. Lodhja mendore gjithashtu është një simptom jo shumë e njohur, por disa pacientë e kanë pasur si simptom, kur dhe lodhja fizike konsiderohet si simptom që ndoshta nuk do ta keni vënë re, sepse mund të keni kaluar një formë shumë të lehtë virusi dhe kështu nuk e keni kuptuar fare. Problemet me stomakun, këto janë një ndër simptomat që kanë shfaqur rreth 48.5% të njerëzve të infektuar, ku përfshihen diarrea dhe dhimbje stomaku. Megjithatë, për çdo rast është mirë që të kemi parasysh masat e mbrojtjes dhe të vetizolimit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.